Kjo është pro rubrika Pulat e Robertit se pikeshët bigi që përdo Pulat e Robertit. Pulat e Robertit nga Hepsi, do me thonë fresh, me tonat mirat. Bigi. Apo, pina pak. E të gëzuar pak, i e pak. Kotër i paskën, këtu e kotët është për... A një pomë fritë. Kushe pini pari, e ma. Të duesh. E, Robi e pytë Margarete, Margarete bënë e pola. Ajde, s'ka gjithja. Marga, po të rëtë në telefon mësusja e shkollës filore, e po të thëtë, e moj Margaret, këmë po në mision, je bo shumë e bukur. A po vjen me u bo nusën shpiteme? A e mor me në cëla mësusja. Po jetë në dërë në pak. Dërë në pak. Ja, kina njësë me në pak, se sa mu aty një një... Se e moj, man. Mësus. Se i dhe po e nga po sa. A po, a? A po, ma po. E ko halo. Se ka ndru. E ko halo. Halo është gjallë. Ta shë ka po Suzuki. Ma, vres. Se o të të birë. Zaj gare më mësus të të telefoni. Alo. Që e pikopi që shtu që? Zdali pistruje. Hajde. Alo, po mësus. Të një një të zoni të po. Jëmë ljodë mësus, po, hajde. Po bosh nusë, Po bona nuse, hajt të shë, se ti të mirën ma ke dash gjithmonë, si kejtë në zonë, sa fështu që po ta besoj. Hajde se shijemi, flasim tani mandej ma gjatë, se kena bigin që të u knaqëm. Vete mos të kanë të dirë. Që nëjë sa më përmi. Sa më përmi në përmi. Djalin e madhë, ani, okej, bën. Hajt dalim të të katër të të kështu, në takim edhe shopim. Falim derit shumë. Gjithë të mirë tonë, qao qao. Unë atë dërë në hokë. Kërë? Ja, shpetë. Dhe jam sa. A, ka jate vlau, jaku? E, se dhe Suzuki. Më, bre. Robi e pytë Bigin. Bigi, po të thiri unë në telefon. Pa. Po të thëmë, kom vendosë me Bigi mu martu, a vjen me këtu në dorë se më temë, ama, nuk i kom për momentin rënët këgja. Mirë, kështu që a mund është pa pare me kënu. Që ta shumë e të tijë të në fantarëme. A në të rrasë? Të qysë të rrasë, a e shërdhava. Kjerë pa e ko qikë të zoni mërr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 r
Alo. Ha, be pa e thënë këmi. Ka si ma një zanën t'i buve ta unë shalës. Më të ta një gjëmë bëshpar. Ishte këthe më rapshë të telefonin pas të duat. Qysh të kam? Ma e rëse. Pa di që ka të rejbe, Loqik. Ha, be. E di që në ty gjithë mund tiri për përsen me t'gëzu. E kësa i radhe me t'kallëzu që për du mu martu. Ma në fundë. Po më ndale a dorë se u qave du ma ta balë ma. A prapa? A beta? Jo, Loq, vesh një herë jam martu edhe shkjo... E në që kje e fundit? Që kje është e fundit. E në jesë aglo? Po, Loq, vesh e kom një problem. Vesh daher sigur, ta? Jo, sështë kjo nusja Margareta, së kjo nësjeni dhe e kena big mamën, e kena në gjirinë. A di që a kom problem? Në orë me më knu zemër, po nuk i kom renet me të pagu zemëra e me. Qka mujna me bo? Te mu shpertin të me lipish, unë t'a japë e t'vit këtë ndoj papare. Abu Dali e dhe. Kur nuk diskutohet kjo gjo? Kuj t'a japë bubërikin t'on? Unë me bubërikin t'on njëm e t'ko më borsh ka të dhe. Rash, më s'ke arau, o fajnone, më s'ke arau. Nuk nuk më arau, më shpertin e japë, shpertin, nuk t'bëjt këndoj papare. Osh sezon zemër dhe t'je din që s'kon qe me t'bengua një kli, se në t'ash. Kuj a luj sezonën e nënës unë për Robertin dhe Abu Dali. Sa ke një me reze, ta unë shani beze. Njoj, ko mëma. Vesh t'ira me t'prava kao, se nuk martohë në nësi vjetë zemëra. Ti kur të martuash, jo me t'knu, përsa zotin ketë pagu me ekipi meje, se e thiri në kompani e ko bigi. Po t'ka dhe kërë me t'organizu, kërë me t'akall kretë. Usos, jetë, paliminit. Da, o zemë, hadi shqim. Aha, më do pula. Qatë qot. Aj, bubrek, jemi. Hajde, kisi, kisi, kisi. E kryon. Qatë këmë thonë? Bubreke. A, unë duhet qëtojnë, ha? Kështë këmë në thirë mu? Rob, thret në telefon të mjeshtri kerit. Po, e kom që me lyni me dhe kësë të kalem rollo, po. E po të kerin të kom lyni me njërë pembe. Se më pëlqej. Të e ki gratis dhurat për meje. Qka du i thushti? Bashë më interesuar. Para me dhe Robertin me kerë pink. A do? Me dzidza. E i lasë, qabune. Qenë në emision valojnë. Sa e kryva ta është me thirë takse se ja kjetë qinë unë në thusë se ta ku më thonë me lykë këtë fabrikën, në kermo. E ke kryva? Ta ho, Loqken. A dulë mirë?
Letë ke pas aty në gjyrën, aty i shkru në ndër, black, e zez. Zbraj gore. Qysh të pëlqej? A ta kum shitu në kjerin, lëtë që me lyti qysh ki qefti, a ta kum pru me ly. Pink! Roberti me pink. Jo, Ljoqke. Edhe gej me konë në unë ja qisha se s'kisha vëzit kërë pink të gjysh. As femna të po vëzit si qëtash pink. Kanë jatë zi, jatë bordhe, ja është qëtash një gjysh, qëtash e nështë një gjysh. Robert, mu pëlqen pinka, pi të drëmë, bre. A të pëlqen pinka? Qëpore kiti? Unë të bardhë. A e kitë rumë, kështu të ujtë në kjerët. 0-0 e kotë. Ej, ko poshë do të gatën që jetu baj gore se pasha zotin ma prishe qefin. Qysh me lotë pëlqen kjeri i huj, po ty me të pëlqen, po së në lynë të qysh ki qefti. Ani Loqk, folë të koftë, mi bjen pore, qëta shta ka zëjë soj ku më le, edhe ma si pëllysh e mira, më nëshmorë mi lybe, hemëri dhe të pak se po përshkën shpës për kokësh mi ly. Qif shra pilën e nëzë. Hajt. Sumet njeri asë. Gotën me qutë i kënë me lisa. Buda me i ma. Diaspor, falim deret edhe krejt shikuesit. Deri shkës që marru jo, po bëjt e emisionit ishe ma hishë po. Po getë cëmë thirë mësus t'jas mu. Hajt, zotë i meru. E fal. Hajt ka thonë dhe që po duke shmira, ma që po falni aty. Po e gjithit bërma. Jo tu që kena me bu mëtë edhe ma shumë, se jemi që është duke e kalzumë dhe në fillim që jemi që ashtu na veç. Kështë të poli. Për qede? Kështu që Bigi faliminerës që ke e të ho zemrën. Jena knaqë. Në faliminerës, a më që në shumë? Por zote, a kërë që dërë. Por zote, du me dhonë së të bënë kur gjejë, që shtë të rrënë të ankona? Vështë djerë da ka që da për shumë? Eps, faliminerës që Bigit, ja këni pru hamburgerin, shifemi në fani, në fani nëse kemi të pru, po që një tri vjetin ato e të pru. Edhe gjithë mund këna kërku folje. Dhe do vazhdojmë të pruim. Shumë dhe do vazhdojmë të pruim. Kush është për me këqyri dhe emision, duhet mi posë moshën bitet dhe më djetë, ose edhe për mi 16, në mi zbohët, po na vesh për të mirë, ja këna njës pa shasë zotë, dhe kësë strej. Klan Kosova, Robi Plaket kur dënë vetë, Diaspor ju presin verës me orë, me duqa, me pore, me kesën, që shtë që. Mësë që qënë në për Greqia, në për Turkia, në Kosovë mi pru, ose në Shqipni, ose në Maqedoni. Gjithë njerë i binte shpia. Qashtë. Notën e mirë, shifemi javën tjetër.